Hajde i bojmë vetllat bashkë. Për momentin nuk kam kurgjo në vetlla. Fillimisht vetllat i ngrim, unë e përdori gelin Got To Be. E qes pak me një krahën të vetllave. Edhe e qes të njëna vetull një herë. Edhe të tjetra. Kom qitë pak shumë, e hjek këto. Edhe ja u shpërndoj vetllave. I lem pak më tërë. E marr tjetrën brushë që është pak ma e pastër, nëse muj me thonë e pastër, se tu e përdor u mush, edhe shkoj tu i kre. Tu i kre, shkoj tu i shtyp me gisht. Vetllat i koqit, thut i kemi majt 2 javë dit. E ndreq pak formën. Njëjtë edhe anën tjetër. Edhe e ndreq formën. Masi që vetllat janë të palëvizshme, i pastrojna me pallom të lagtë. Edhe anën tjetër. Vetllat mundi me i bo dhe në fillim të make-up, nëse doni mos me e prish këtë pjesën e shergut edhe të concealer. Hapi i radhës është lapsi i vetllave. E përdori Essence edhe nuancën e përdori dark brown se i kam vetllat shumë cesa. Unë e filloj gjithën këtë pjesën në fillim një herë. Edhe për me letu e krehi qështu diçka. Mas ne i vazhdoj me anash edhe i mushi ku kam nevoj. Ups, që kjo ke pa dëshiruar. E pastrojmë. Njëjtë edhe vetllën tjetër. E mushi ku kam nevoj, po jo ashtu shumë me rënu me bo tepër zi. Edhe veç pak e zgjati. E përmirësoj edhe këta ku kam nevoj me concealer. Me nzi po shon ka mirë, po hajtë se mirë është. Pak concealer mund është me përdor rreth vetullave. Edhe tada! Që edhe rezultati. Edhe e dini ju, deri herën tjetër, bye!